Ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështje europiane dhe euroaziatike Jim O'Brien, nëpërmjet një postimi në platformën X të mërkurën, deklaroi se Kosova duhet të qëndrojë në hap me Shtetet e Bashkuara për të avancuar vizionin e përbashkët për vendin. Ne jemi krenarë që mbështesim shtetin sovran, multietnik dhe demokratik të Kosovës. Është e rëndësishme që ne duhet të qëndrojmë në hap për të avancuar vizionin tonë të përbashkët, deklaroi O'Brien pas takimit me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani në kuadër të samitit të NATO-s në Washington. Gjithashtu diplomati amerikan njoftoi se gjatë këtij takimi diskutuan edhe për nevojën urgjente për të u riangazhuar në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. O'Brien disa herë ka bërë thirrje që Kosova dhe Serbia të zbatojnë marrëveshjet ekzistuese të arritura në kuadër të dialogut. Ndërkohë, në një intervistë për agjencinë serbe të lajmeve Tanjug në fillim të kësaj jave, diplomati amerikan theksoi se pjesa veriore e Kosovës, që banohet kryesisht nga serbët etnik, dhe kërcënimet për shkëputjen e një pjesë të Bosnjë-Hercegovinës janë rreziqet kryesore për sigurinë rajonale.